ورکسیم سریش نسودی اش کوه بر بیست نپاریو پارلیم رو اد فلاسیم پر نیتم چه بسای شوم گایو یعنی دوک اوشته سوار کو فلاسیم پر نیویلی نندوتی سایرت نا کوسو نا وچانتین نا کروه چوتت می پاس دو فلاسیم اده پر ریشت اده بورا ست цілят می پا دوریم پا ای پریسیم دوک کراسوار کت موای می ویدی نکالوار پو تو ایسی ایشته ترسیا بورس درین جسم میتر اش کیا زونیا لطافیت لاتیفی دریتوریش ایستیتوتیز هیدرومتورولوجیک تو کوسوبس për diskutuar për gjitha këto tema. Përshëndetje, mirë se ardhët. Mirë se u gjej. Jemi mirë se ardhur, si çdo herë tjetër. Do doja të di se si ishte viti që lam pas për juve dhe në fakt për institutin. Ka qenë një vit shumë aktiv për institutin në përgjithësi, po në njëjtën kohë dhe për mu, me qenë se jam menaxhoj me këtë institucion, kështu që mirë po kur ka aktivitete shumë dhe jemi aktiv atëherë ka dhe rezultate. Mund të them se ka qenë një vit mjaft i suksesshëm dhe i mirë. Po, uroj që edhe ky vit të nisë ashtu mbarë, si kurse edhe vitin që kemi lënë pas. Faleminderit. Do doja të di, pse nuk kemi edhe borë? Thashë që me zi po e presim, nëse kemi matje të motit, si gjen kjo? Po, parashikimi motit vazhdimisht bëhet nga Instituti Hidrometeorologjik, mirë po parashikimet e tona janë në fat shkurtra, që do të thotë kemi parashikime 3 ditore, 5 ditore, maksimum një javë, dhe nga këto parashikime ne kemi konstatu se gjatë kësa jave do të kemi reshje shiu, nga fundi javës do të kemi reshje shiu, mirë po, ende nuk është ndonjë parashikim që a do të përfundojnë këto reshje në fund dhe me dëbor. Nuk është shumë shqetësu sepse nuk ka bor, mendoj që është diçka e zakonshme për klimën e Kosovës, me qenë se dimra të tilë kemi pas edhe më herët edhe në të kaluarën, kemi pas raste kur në janar, mbas janarit në mujt e ardhshëm, ka pas dëbor, pavarësisht asaj që deri në këtë muj nuk ka pas bor. Mirë po, është shënu si reshje bore, në viset malore ka bore dhe tash, mirë po në ullësira nuk ka. E thashtë dhe fillim, kur po e krasu me vitin e kaluar, se mos Facebook po jetë ajo që po na rikujton në dhe nxarjet e viteve apo dhe muajve të kaluar, ne kemi pasur në këtë ko, po thuaj si trashësia gjusë më mitre. Nuk do thot që kemi pasur vitin e kaluar të kemi edhe këtë vit? Po, nuk është të thonë që gjdo vit me u përsërit i njëti ta ngjarje e motit, ato mund të përsëritet të ketë borë, po jo në të njëjtën periudhë kohore, ajo mund të lëvizë, kështu që sezoni dimror të ne përfshin nëntor, dhjetor, janar, shkurt, mars, kështu që kemi pas raste kur ka pas borë edhe në muajin prill. Nuk do të thotë, ndoshta në ditët në vazhdim, ose në muajt në vazhdim mund të ketë borë. Por ende nuk kemi arrit në atë nivel sa të parashikojmë për 2 ose 3 muaj më herët. Mirë, të flasim pak edhe për mjegullon, jemi pra edhe një prezent ku mëngjesit si domas edhe disa pjesë edhe gjatë gjithdita apo është e mbuluar nga mjegulla, cilët që janë arsye dhe fakt pasojat. Si shkaktari mjegullës, vije ndryshimi i shtypjes e ajrit në këto raste kur kemi pas reshje shiu para prakisht në ditët më hershme dhe në ndërko ka pas edhe ngritje të temperaturave dhe ngritje të shtypjes, këto janë kushtet të cilat mund kryojnë që ne të kemi ose të paraqiten mjegullat. Mjegullat që janë paraqit nga këto shkaqe janë kryesisht në zonat e ullësirave dhe kështu që zonat e ullësirave janë të përfshira me mjegull, ndërsa në lartësi ose në viset malore nuk kemi mjegull. Në zonat e ullësirave ka si shkak i avullimeve që vijen nga pas reshjeve dhe ngritjes e temperaturave, pasi që veç jemi dëshmitar të asaj që ditëve të fundit patëm një ngritje të temperaturave dhe këto kanë kryu një kondenzim në ajrë dhe ka arderit e paraqitja e mjegullës. Nëse do të kemi edhe ditëve të ardhshme, nuk i dim? Do të ketë edhe deri të premten, parashia që mjegulla do të jetë prezente në zonat e ulta, ndërsa në lartësi jo, në viset e larta jo, ndërsa deri të premten parashihet të ketë mjegull. Edhe po kemi dalim nga qytetin në qytet? Që ashtu, nuk është që e gjithë Kosova është e përfshime me mjegull, kryesisht në zonat ku ka pas reshje shio më shumë më prezente, në ato zona edhe kemi paraqitje të mjegullës. Po. Të flasim, të ndalim të këtima ndërsa kryesore që edhe ju kemi fëtuar sot, kër flasim për nivellin e ndotjes e ajrit. Po vazhdojnë të jetë teme e diskutuar në qytet, në publik dhe të tjera, shqesimet jam të larta nga qytetarët. Cilë është mendimi juaj për këtë?
është një temë që çdo herë në këtë sezon është aktuale dhe është shqetësuese, mund të themi, për të gjithë ne, jo vetëm për ministrin ton, për Institutin Hidrometeorologjik, por për gjithë opinionin, meqense ne jemi pjesë të asaj çka frymojmë, të gjithë frymojmë të njëjtin ajër, pavarësisht kush çka është, dhe për këtë arsye është shqetësuese. Mirpo, kjo vije si shkak i emisioneve që shkaktohen nga përdorimi i thëngjillit si në prodhimin e energjisë, në anvisni dhe në shumë digastere të tjera, kur me djegjen e thëngjillit ne dim që shkaktohen emisione në ajër, e të cilat krijojnë, bëjnë që një cilësi ajri të jetë më e ullët ose të kaloj standardet të lejuara. Po, e kemi edhe disa fotografi që besoj regjia është gati të na e sill, ku i kemi marrë do thot si dëshmi në shtatë të shumë se nivelli ajrit. Sa herë është i kaluar mesatarja e ndotjes, do thot? Nga matja që ne e posedojmë, Instituti Hidrometeorologjik, Agjencioni Mbrojtjes Mjedisit, konkretisht, tregojnë se cilësia ajrit ka te kalu vlerat e lejuara, dhe këto vlera kanë arrit në 138.5 mikrogram për meter kub, për qëndrimet e PM10-ave në ajrë që do të thotë grimcat me diameter aerodinamik 90 mikrona. Kjo na bjen në një konkludim se është një tejkalim për afërsisht 3 herë më shumë se vlera e lejuar, pasi që vlera e lejuar është 50 mikrogram për metër kub, ne kemi 138.5. Po, cili është rreziku në fakt nga një ajër i tillë që jemi duke e fithur? Po, ka probleme. Me ndotjen e ajrit mund të afektohen shtresat e popullatës të cilat janë më të ndishme nga smundjet respiratore dhe smundjet kardiovaskulare. Kështu që kjo mund të çojë deri në një përkeqësim i gjendjes së kësaj shtrese të popullsisë. Kështu që dihet që pasojat mund të kenë në rend të parë në shëndet, por edhe në mjedis. Po, dhe cilat janë masat që duhet të ndërmarrin institucionet, po dhe vetë qytetarët? Masat që duhet të ndërmerren nga vetë qytetarët, në rend të parë për shtresat që janë më të ndishme, rekomandohet që të mos frekuentojnë në ambjente të jashtme, kur kemi një gjendje të tillë të ajrit dhe të përzirë me smog ose me mjegull, për shkak se kjo paraqet një rrezik të dyfisht, sepse edhe mjegulla e përkeqëson gjendjen e ndotjes së ajrit. Ndotja e ajrit është shumë ngushtë e lidhur edhe me kushtet meteorologjike. Në kushtet e tilla, çfarë tash janë aktualisht në kushtet atmosferike që aktualisht jemi, këto veç e përkeqësojnë cilësinë e ajrit ose e përkeqësojnë e rrisin për qëndrimin e ndotësve në ajër që emitohen nga ndotës, nga burimet e ndryshme ndotëse. Po, dhe cilat janë më aktuale ato të cilat janë tek ne? Po, rekomandimi për të lëmisht në thuaj. Për gjitha institucionet, rekomandojmë që të përkrahin më shumë Ministrin e Mjedisit, pasi që Ministria Mjedisit, konkretisht edhe vetë Ministria, është shumë aktive dhe është ka vullnet dhe ka përkushtim për të ngrit problematiken e çështjes së reduktimit të ndotjes së ajrit, kështu që është mirë që të ketë një përkraje më të madhe nga qeveria dhe të ndërmerren masa veprimi për uljen e kësaj ndotje, për reduktimin e kësaj ndotje. Një nga masat që unë e shoh të domosdoshme që të përkrahet edhe nga institucionet e tjera, është që të reduktohet përdorimi i thëngjillit, si në prodhimin e energjisë elektrike në të gjitha digasteret e tjera, dhe të investohet më shumë në sistemin e kogjenerimit, në mënyrë që të eliminohen ndotësi që janë duke u krijuar të paktën nga anvisnia. Në këtë formë do të eliminohet një ndotës dhe do të ketë një kompon. Njeri prej ndotësve të shumë që janë. Se kemi edhe automjetë që dashma dhe u kanë lejuar vjetërsia për tyrje në Kosovë. Ajo është një prej aktiviteteve që është realizuar nga plani i veprimit të vitit të kaluar, sepse Ministria jonë edhe vitin e kaluar ka nxjerrë një plan veprimi për reduktimin e ndotjes. Një nga aktivitetet e atij plani ka qenë edhe ndalimi i automjeteve të vjetruara, importi i automjeteve të vjetruara. Në një farë forme, kjo është nuk vetëm një aktivitet që është i kryer, por kemi edhe shumë aktivitete tjera që janë në proces dhe janë duke u zhvillu nga Ministria jonë dhe nga gjitha
digastere tjera ose ministri tjera të linjes që kanë ndikim në reduktim ose në implementim disa ulzime administrative e të cilat çojnë në reduktimin e ndotjes. Po. A është vetëm Prishtina me afërsit e qytetit dhe fshatrave që vazhdojnë të prirë me ndotjen më të lartë të ajrit apo kemi edhe qytete të tjera ato industriale kryesisht? Me qenë se zona industriale në Kosovë është më fokusume në zonën e Prishtinës, me kur thamë në zonën e Prishtinës, përfshi këtu edhe fushë Kosovën dhe Obiliqin, nga kjo rrjedh që edhe ndotja është më prezente këtu, do të thotë prinë Prishtina me zonën e saj, me një ndotje më të lartë krahasu me qytetet e tjera. Si mund të dalim nga kjo situatë përveç që duhet edhe pjesa e investisë ju tha që duhet të investohet dhe të mos përdoret thengjilli? A kemi ndonjë metodë tjetër? Unë kisha mendoj që është mirë të mendohet edhe nga aktorët e tjerë që kanë ndikim më të madh që të shkohet në subvencionimin e personave ose individëve që ose institucioneve që dëshirojnë të investojnë në energji të ripërtrishme, të bëhet ndonjë lehtësim që këta investitor që dëshirojnë të investojnë në energji të ripërtrishme, të krijohen lehtësime ose të jepen subvencione në mënyrë që të reduktohet edhe prodhimi i energjisë nga thëngjilli. Kjo është një prej aktiviteteve që është mirë të ndërmerë dhe të mendoj qeveria pak më shumë ndoshta që të krijojë mundësi dhe lehtësime për investitorët që dëshirojnë të investojnë në energji të ripërtrishme dhe të investohet në eficiencë të energjisë, pasi që eficienca e energjisë është një faktor mjaft i rëndësishëm i cili do të reduktoj shpenzimin e energjisë elektrike e në këtë formë do të ndikoj edhe në reduktimin e ndotjes, pasi që energjia elektrike të ne prodhohet kryesisht nga thëngjilli. Të flasë për mjetet matëse, a i kemi të fundit, a i kemi më të rejat dhe sa e reale? Pajisjet me cilat monitoron Instituti Hidrometeorologjik janë pajisjet të teknologjisë fundit, janë mjaft të sofistikume dhe janë mjaft të sakta. Këtë e them me plot fjalë edhe me plot përgjegjësi, pasi që vitin e jo vetëm tash, po vazhdimisht ne kemi bërë kalibrimin e këtyre pajisjeve. Mirë po vitin e fundit kemi pas edhe ma shumë investime, për shkak se kemi pas një përkraje më të madhe nga vetë ministria që këto pajisje të imbajmë në funksion. Është pajisjet vazhdimisht jonë servisu dhe jonë kalibru. Disa nga ato pajisjet të cilat nuk ka pas mundësi të kalibrohen në vend, kemi që në shtetit tjera ku në vetë fabrikën ose në origjinën e prodhimit që të bëhet kalibrimi i tyre. Matja si bëhet? Matjet janë sistem automatik. Po si? Matjet janë sistemi matjeve është kontinual ose matje automatike që do të thotë 24 orë vazhdimisht bëhen matje dhe jepen dhëna. Mirë po, ende nuk kemi arrit që të bëjmë një transfer automatik të dhënave në sistemin qendror edhe në këtë drejtim jemi duke punu që të bëjmë një, që të instalojmë softverin qendror dhe në këtë formë do të na lehtësohet puna e raportimit dhe publiku do të jetë Më informuar. Për kundër këti fakti, ne prapë se prapë, duke ditë që zona Prishtinës është zonë ma e atakume nga ndotja, ne publiku ne kemi mbajt të informuar me raporte ditore të cilat i kemi plasu vazhdimisht në web portalin e Agjensionit për mbrojtjen e mjedisit të Kosovës, ku aty edhe se cilin nga ne mund t'i shesë se qëfar gjendje është mbretnon në Prishtinë. A i kemi pikat e saktuara, se ku janë të vendosur atë thot për matje, apo si e bëni matje? Po, ato janë Ministria Mjedisit në 2010 ka bërë një studim për vendosjen ose për caktimin e lokacioneve, për vendosjen e stacioneve automatike, fikse, që janë të gjitha këto stacione janë fikse, nuk janë stacione mobile, dhe nga studimi është përcaktu edhe lokacioni. Studimet janë bërë kryesisht bazu në dokumentacionet bashkësisë evropiane, si që janë direktiva 2008-2015 për cilësi të ajrit në Evropë, edhe
përmesu zime, duke respektu zimin administrativ të vendit, i cili është jep kriteret për përcaktimin e lokacioneve. Kështu që bazu në këto kritere, ne kemi përcaktu edhe lokacionet në cilat do të monitorohen. Thatë edhe ju, me që jemi edhe gati në fund të bisedës, që dim rritë çdo herë rritet shqetësimi, por në fakt edhe rritet edhe ndotja e ajrit. Po edhe gjatë sinëve të tjera nuk jemi më mirë. Për shembull, vera ka qenë me plot pluhur dhe ndotje të ajrit. Pavarësisht që kjo është një përshtypje nga ana e juaj, ndoshta edhe e publikut, që sesi jo vetëm e imja. Mirë po, nga matjet e tona, gjatë sezonit të verës, ne kemi pas një situatë krejtësisht të ndryshën nga kjo që kemi tani. Gjatë sezonit të verës nuk ka pas të kalime të ndotjes. Pavarësisht se ne e kemi ndi, ndoshta atë ndjenjen se ka pluhën shumë, të kalime nuk ka pas. Vlerat kanë tregu, matjet kanë tregu që cilësia ajrit është brenda vlerave të lejuara. Në thotë dimri është ai i cili... Dimri është ai i cili na krijon problemin me ndotjen e ajrit. Dhe kjo vije si rezultati kushteve meteorologjike që krijohen gjatë sezonit të dimrit. Pasi që në këtë sezon veç dihen që kemi paraqitje të shpeshta të mjegullës dhe krijim të inverzionit të temperaturave. Në momentet kur krijohen inverzionit temperaturave, ne automatikisht kemi një përqendrim të ndotjes në zonat urbane ose brenda, si të themi, një koncentrim në një zonë, lokalizohet të ndotja, koncentrimi ndotjes bëhet në një zonë urbane ku edhe vrehet një përqendrim më i lartë. Po, i ndotjes. Mirë, jemi këtu në fund, a ke ndonjë porosi për qytetarët, shikuesit e tjerë? Kisha rekomandu që në kushtet e tila atmosferike të gjithë të reduktojnë përdorimin e lëndve djegëse që shkaktojnë ndotje, konkretisht se jo të gjitha mund të reduktohen, po të pak të qarkullimin me automjetet të reduktojnë dhe personat të ndishëm të mos frekuentojnë gjatë në zonat ku, në hapsirat jashtme përshkak të ndotjes e lartë. Po, faleminderit shumë që ishe pjesë jona. Uroj që ta kemi rrave se na gjejmë ajër më të pastër. Shpresoj. Faleminderit shumë që ishe edhe një herë tek ne. Do vazhdojmë me një blok të shkurtër marketingu, kthehemi shumë shpejt në studio.